pasi bëm për faleminderit. Shëndet, pasi bëm ca fotografi atje, shikë gjetëm çka ardhmë me makinë të bardh. Tërërën drejt për drejt. Çdo ndurti, ti si as na ndurti. Ka kimi on. E, ai ta bëm këtë. Për foto erdhe. Hajde, ti treshë. Po un këtu. Ah, treshë me mua, tha se ishit ju tre. Ah, okay. Jo, ne me katër po. E, ni sam këtu. Ç'to themu, po e vendosën gratë. Flasu, rrejtu. Ishte para. Iku takimi për tërë, sa thosht. Busqesh? E, po e mbyllu tani se po më lë bateria. Shëndet.